shkuam një Kosovë në të cilën diploma studentit jetë garanci profesionale për punësimin e tij. Sot në Kosovë, garanci më fort për më punësu, se diploma janë lidhjet familjare me politikan apo dëshushmëria politike. I want change. I want Ben Mendoza to be part of the next government or to be the next government. Nëse nuk votoni, nuk do të keni drejtë që nesër të ankoheni, ose të kritikoni, ose të tonin diçka të keqe për qeveritë e ashme. Vetëm duke votu mund dhe një mandej me pas të drejtë dhe me folë. Unë për vete jam interesum me pa që vetëvendosja po futet në qeveri, ma dhe që qeverosi që vetëvendosja të jetë qeveria e ashme. Lëvizja vetëvendosje angazhot për kontrol rigoros të cilësisë arsimit në të dy rrafshët, si të cilësisë së studimit, por po ashtu edhe të cilësisë së mësimdhënies. Ne besojmë që nuk përparon Kosovën, duke u premtuar pagat e larta arsimtarve e profesorve për t'u marrur atyre votat, por duke e rritur buxhetin për arsim. Me këso premtimesh, ish kushtetarët po sillen thuajse buxheti i shtetit është buxheti i tyre privat. Lëvizja vetëvendosje beson se bashk është e mundshme. Pra, bashk është e mundshme të bëhemi, e një herë kur kemi bërë bashk, atëherë gjithçka bëhet e mundshme. Faleminderit.